e dim afërsinë juaj me zonën Vjosa Osmanin. Do të qëndroni në sa kohën kur ajo votuat për presidentin? Unë afërsi kam me të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, jam ministër i shëndetësisë dhe kujdesem për rritjen e shëndetit dhe avancimin e shërbimeve shëndetësore. Deri në momentin sa jam ministër i shëndetësisë, sot dhe kam nënshkruar mandatin e ri, momente tjera fillojnë me angazhimin tim politik edhe në kuadrë strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, orientimet e reja politike të kryetarit të ri, mbështetjen time edhe për proceset edhe për krijimin e institucioneve të reja, ashtu siç e meritojnë qytetarët e vendit tonë.